Dhe kemi ikur nga faza e mbijetesës. Kemi ikur nga koha kur të gjithë turreshin nëpër rrugë për të shitur prodhimin e tyre me çanta e për ta shitur në tezga të ndërtuara buzë rrugëve kombëtare. Dhe nuk ka qenë në shekullin e kaluar, ka qenë kur ne morëm detyrën. Kemi ikur nga koha kur pikat e grumbullimit numëroheshin me gishtat e dorës. Kemi ikur nga koha kur bujqësia funksiononte me lëmosha elektorale. Dhe kemi ikur nga koha kur ata që punonin heroikisht dhe që prodhonin dhe që ndërtonin duke investuar pikën e fundit djersës, ishin komplet të braktisur. Sot jemi në një kohë tjetër. Duhet të vëmë krah dhe të fluturojmë, duke qenë shumë më ambiciozë, duke kërkuar shumë më tepër nga vetja dhe nga njëri-tjetri.